Jemi rikthyer në rubrikën e katërt të emisionit për të folur pak për fotografinë. Kemi trajtuar shumë shpesh këtë temë, por tema që kemi përzgjedhur për të diskutuar këtu në studio janë në fakt disa sekrete shumë interesante për ta bërë fotografinë akoma më edhe më të bukur. Le të fillojmë me sekretin e parë që është pak gjithkus shumë I lodhur dhe shpesh përton të bëj foto, por kur doni të bëni një fotografi pra vetëm për kujtimet tuaja, ka një mënyrë për ta bërë atë me sukses. Kur ju merrni një pamje para një ndërtese ose një gjelbërimi të bukur, personi duhet të jetë fokusi kryesor, ndërtesa duhet të jetë asgjë tjetër përveç se një sfond. Si mendon ti, Visar? Jam shumë fan si kësaj që thua apo thën në fakt dhe përveç rasteve kur ka çështje punë të lidhura me ndërtesat ose me si diskutohet që kështu duhet jetë. Personi do të jetë kryesor. Kalem tek një sekret tjetër që është fotografit pa një histori janë të zbrazëta. Prandaj bëni një dhe tregoni atë duke përdorur foto. Në vend që të qëndrosh përpara parkut duke menduar se çfarë po bëj këtu, ktheu dhe përpiqu të uleni në një sol dhe bëni sikur jeni duke menduar për diçka. Por përveç kësaj, ne e dim shumë mirë fakt që në momentin që bëm një fotografi në një vend të caktuar gjithmonë ka një histori mbrapa për ta ritreguar përveç kësaj. Ka një fatkeqësi këtu se ka shumë raste që ka evente dhe njerëzit dalin duke treguar eventin në foto, sidomos kur kanë eventet e tyre, po dallohet fallësinë e vjet shumë aq keq sa është fatkeqësi. Em tek një sekret tjetër për ta bërë foton sa më të bukur është dilni duke buzëqeshur ose bëni fytyra të çuditshme. Çdo foto duhet të jetë e gjallë. Disa njerëz mendojnë se janë shumë të ftohtë për të bërë fytyra për fotot, por kjo është një gabim dhe në fakt të bësh një mimik, diçka interesante dhe fotoja del më e bukur. Sesa duke qëndruar statike dhe pas një lloj buzëqeshje. Jo, kur je statik, s'ke as pse del në foto, s'ka. Po ajo e fytyrave të çuditshme është gjithmonë që funksionon. Është ide shumë e mirë, po. Kalojmë tek një këshill tjetër që është mbajtja e diçka në duart tuaja mund t'ia bëjë të duket e natyrshme dhe mund të ndihmoj të tregoni një histori duke mbajtur një lule ose diçka të bukur me vlerë, do e bëj foton edhe më me kuptim. Sigurisht. Unë prapë jam fan si fotove fani te kjo pjesë. E vërtet. Kalem tek një këshill tjetër që është njerëzit duken shumë mirë në foto kur janë të ulur, në këtë mënyrë është më lehtë të relaksoni dhe të dilni bukur, sepse kur je në kohë në fakt nuk di çfarë të bësh, si ti mbash duart e kështu me radhë. Ndërsa kur je ulur je në më komfort dhe më rehat. Jo, ideja është kur jeni në një restoran, në një kafe, pra kur jemi ulur del edhe fotoja më interesante. Unë jam fancy bërjes fotografive se ekziston një presion i madh te njerëzit kur shkrepet fotoja sepse ne jemi mësuar që në vezhilit e studiot fotografike kur na thon rikshu rri ashtu. Kujdes kështu edhe ne ashtu kujtojmë se do të vazhdojnë, po në fakt shumë situata ku ne dalim fotografi kanë një sfond zhvillimesh. Dhe mirë do të ishte që nëse ne nuk mund të na fotografoj dikush prej të grumbullit njerëzve me cilë jemi dhe na njeh mirë, kur ti themi dikujt tjetër, duhet të jetë vazhdimsi e kohës pozitive që po vazhdohet jetohet. Dhe shumë herë me këto rrjetet sociale tashi, njerëzit kanë çka kuptoj unë, kanë devijuar sepse dikur ne kishim albumet dhe nuk e tregonin njeriu, ti e ke parasysh që ke arritur kanë përshtypin edhe kohën e albumeve. E tregonin pak njerëzve, nuk i merrni me vete as sekundë etj. Tash i shumë personale dhe pa, me vlerë. Ai ishin me vlerë me të vërtetë. Jo se janë fotot që bëhen tash me vlerë, por është një presion shumë I madh dhe gati ne mendojmë se kujt do ta tregojmë para se të bëjmë foto. Edhe problematike kjo. Edhe një fotografive, pra jo vetëm ti bash në telefon, është diçka shumë simbolike dhe shumë e veçantë. Që shpresoj mos të humbasi edhe pse ka humbur sa të pak. Kalim tek një këshill tjetër që është ka disa rregulla të tjera që nuk duhet të thyen për të marrë një foto të mirë të një personi. Shpesh njerëzit nuk duan të dalin në foto gjithë trupi, por ne duhet të kemi shumë kujdes kur nuk xjerrim pra në foto këmbët apo krahët e personit. Shumë jam dakord që dali komplet fotoja. E vërtet. Nëse jeni duke nxjerr fotografi të natyrës apo të qytetit, ne ju rekomandojmë sigurisht të shtoni njerëz në foton tuaj, njerëzit I bëjnë fotot më të gjalla. Dhe një tjetër alternativë e mirë është të bësh fotografi të vendasve, pasi ta bëni këtë, por jo ta bëni këtë ligje pa leje sigurisht. Kalim tek një sekret tjetër dhe një këshill që është duhet të keni një objekt kryesor në çdo foto. Ju mund të kapni një fotografi në një rrugë të bukur me një objekt ngjitur ose duke dalë në dëbor me një fqinjë që doli jashtë për të pirë duhan, mund ta nxirrni edhe pamendje, pra mund duket pak më artistike. Kjo është një prej alternativave ku fotoja del gjithmonë mirë. Po.
Nëse është natë, duhet të nxirrni një ndërtesë me flesh që do duket më bukur, ndërsa nëse nxirrni një person, duhet të keni kujdes që mos të dalin si të kujse, shpesh herë ato fotografitë na dalin prat, se mos natën me dritë dalin të mërsisht keq. Sa kanë dalë kështu, zhjeti. Natyrisht mund të bëni fotografi të mrekullueshme në çdo kohë të ditës, por ka orë që i bën fotot tuaja më të freskëta. Dhe fotografët i quajnë ora blu dhe orët e arta. Në fakt fotot më së miri me ajt sa dihun edhe ka shumë fotograf të njohur janë në mëngjes. Ashtu e? Pse? Po. Sepse nuk e di, është pjesa e kohës, janë njerëzit më të freskët, edhe nuk e di, por fotot në mëngjes dalin fantastike. Mush më dalin hiç mirë se mos shohin në mëngjes. Përveç se kur vin në emision dhe në emision vetëm po të bësh foto duke hyrë këtu, pastaj është gjë tjetër. E di, por kjo është diçka që e kanë të gjithë fotografët në fakt Visar. Edhe ora blu është një orë para lindjes së diellit dhe një orë pas perëndimit të diellit. Sytë e njerit nuk shohin ndonjë gjë të veçantë për këtë ditë, vetëm pak mus i shurdër. Por kamerat e fotografëve shohin gjëra ndryshe dhe fotot dalin shumë të bukura. Shkoni sigurisht afër pellgjeve ose detit që mund t'i përdorni ato për të bërë foto shumë interesante duke përdorur reflektimet e ndërtesave dhe natyrës. Mos keni frikë të uleni dhe ta vendosni kamerën shumë afër ujit, ato dalin pastaj dhe shumë fantastike. Në fakt kur jeni në liqen ose në det ose në një pellgj që ke një pemë dhe mund ta bësh pastaj si tip reflektimi, dalin foto shumë interesante. Një tjetër sekret për të nxjerrë një foto profesionale është që duhet të keni shumë kujdes me dritën e diellit që na bie në sy. Fotoja duhet të ketë një pozicion të saktë. Në fakt kur kemi një diell shumë të fortë, duhet të gjetëm shumë mirë këndi i anës së fotografisë sepse shpesh na ndodh që ta kemi gjithë diellin edhe fotoja pra nuk del as pak bukur. Kalem tek një sekret tjetër, disa njerëz duan të bëjnë fotot e tyre më të ndryshme, kështu që përdorni filtra të ndryshme që nuk mungojnë së mos kohë të fundit. Megjithatë, këto e bëjnë foton shumë artificiale, pra kujdes që mos ta teproni sigurisht. Një tjetër sekret edhe këshill është që pasi të keni përfunduar redaktimin e fotos tuaj dhe ta jeni gati sigurisht për ta ruajtur, zvogëloni intensitetin e të gjithë efekteve tuaja me 30%, kjo do ta bëj foton tuaj më të natyrshme, sigurisht. Dhe një tjetër sekret shumë interesant është që shpeshherë në fakt duhet të prisni, sidomos kur jemi në një udhëtim turistik edhe kemi shumë turist, duhet të prisni që të largohen disa turist sepse nuk mund të bëni pastaj asnjë foto të bukur dhe thjesht mund të jetë një grumbull shumë i madh njerëzish që ju pengon pamjen që keni si pikë synim për ta bërë atë foton, por edhe të bëni foto vet ju. Këto ishin disa këshilla interesante për të bërë fotografi të bukura, me aq shumë se përdorim rrjetet sociale Visarës, sidomos Instagramin, edhe ne në fakt jemi bërë perfekt në pjesën e fotografive, sidomos gocat. Gocat, po. Ndjem t'jo. Me dojë mos, do më thënë, ne kemi mësuar edhe disa rriqe se si ne mund të bëjmë ato fotot perfekte, por disa këshilla gjithmonë janë të mira dhe të domosdoshme. Shpresojmë që t'ju kemi ndihmuar dhe të bëni foto sa më të bukura edhe mos ta mbushni atë memorin e telefonit me foto shumë të kota, pra bëni pak foto cilësore me disa këshilla që ne dhamë këtu në studio. Ne do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, ku do rikthehemi me një temë shumë interesante dhe do flasim për 8 pasojat që sjell padurimi. Rikthehemi pas pak.